Mirëmëngjesi, si jeni? A qajnë burrat? A qajnë burrat? Burrat, qajnë më shumë se gratë. Seriozisht, deri tani mua më kanë thënë që burri që është burr nuk qajnë. Burrat nuk qajnë. Pse kështu? Qajnë burrat. Qajnë përsi të ndryshme. Po pse ka ndalë këto fjalë që vajzat e gratë qajnë më shumë se sa burrat? Nuk e besoj. Për shembull, kur ka qenë hera e fundit që ti ke qarë? Ku hera e fundit? Cilën herë e fundit me thënë? Shumë herë. Faleminderit shumë. Kalofsh mirë. Mirëmëngjesi, si jeni? A qajnë burrat? A qajnë burrat? Kur bjen ngusht? Për shembull, në cilin moment bjen ngusht? Ha, mi kalzoj, më mendesh shumë atë gjëna. Faleminderit shumë. Kalofsh mirë.